Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin ton, Donald Liu, ka vazhduar me kritikat e tij ndaj majorancës edhe në aktivitetin për prezantimin e luftës kundër drogës. Mes diplomatit dhe shefit të qeverisë, Edi Rama ka patur batuta që nuk mund të cilësohen as pak miqësore. Si majoranca, ashtu edhe opozita, e kanë kritikuar njëra tjetrin për lidhje me krimin. Më lejoni të them se të duja palët e bashkën ndajnë këtë problem. Por kjo kritik nuk është për ty për let nga shefi qeverisë shqiptare. Ky është një operacion që ka prekur interesa kolosale. Në rast se ne do të ndiqnim logjikën e opozitës, dhe në rast se ne do të ndërtonim një fabul, sepse është bërë mod këtu në Shqipëri, edhe unë i mirë kuptoj, edhe miqtë, edhe partnerët tanë që e kanë përqafuar këtë mod, sepse në fakt është i mod komode që gjithë janë njësoj, të dyja palët kanë faj, të dyja palët kanë shumë arsye për të ndjerë keq për para popullit shqiptar, etë tjera, etë tjera, etë tjera, po s'po i hyksa. Kjo është i mod që unë e kam neveritur me kohë, me vakë, dhe të vazhdoj ta neverisë. Kryeministri nuk është mjaftuar me kaq, por ka vazhduar me artilerinë e thumbimeve. Ai tha se të gjitha të dhënat e paraqitura në aktivitetin e sotëm kanë marrë vulën e dy ambasadorëve, të cilët shprehu dyshimin se mund të sulmohen nga opozita. Nuk besoj se do të çohen tonë që ishin njështra, dhe shpresoj që mos ta fusin ambasadorin amerikan tek ligji për dekriminalizimin.